fizikja dhe metafizikja, shkenca dhe shpirtërorja, arti dhe teknika. Këto dikotomi do të provojmë të dekonstruktojmë bashkë me tëftuarin e sëtëm. Mi të nderuar, sëtë në kuadër kam tëftuar një fizikan. Aja është i specializuar në fiziken mjekësore. Në, ndërsa me punën e ti dhere, të deritanishme, ka demonstruar përvoj në industrinë e spitalit dhe kujdesit shëndëtsor. Kam derin të kemë në studio, doktor Sehad Kadirin. Zoti ka dhënë mirë se erdhën në kuadër. Mirë se jë, faleminderit për ftesën. Për nga kjo lidhje e juaj me fizikën. Si filloi ë uh, dashuria juaj për shkencën egzakte? Që nga shkolla fillore fillojmë të mësojmë edhe tani në plan programe mësimore, që nga klasa e 6 fëmijët fillojnë të mësojnë diçka nga lënda e fizikës. Natyrisht fillet e para edhe për mua ishin nga shkolla fillore dhe mësimet e para që i morëm në këtë lëndë, filluam të dashuroheshim në të, me qenë se fizika, në fakt, studion natyren, studion gjithë shka, gjdo interakcion ose bashkveprim, forcat, ndërlidhjet e tyre, deri në strukturën e materjes, pra deri në imëtësi. Dhe kjo ishte një prej piknisjeve të mija që të filloj dhe të vazhdoj të rekem punës që të merë me studimet në lëndën e fizikës. Pas ta i të thëmë drejten në, me rritje, me, me shtim në mosh, filluam që të përqëndrojme ma shumë të këqështit dhe më shumë interesin asë gjante që është e që është ja që kur të fliteshin temat në lidi me bombët bërtamore, në që është radioaktivitetit, dhe ishte një piknisje me thonë që një degë e saj, një degë e fizikës e rëndësishme për jetën, E, është ajo që më të nëhoqë që fëllë që të rekem punës dhe të përkushtohë më shumë në pjesën e studime të mija, elementare në fizikë, pas taj po ashtu edhe në master dhe doktoratur në këto lëmin. Pse duke cikur në korikullat shkollore, ose thjesht në mësimdhanje, kur bëhet fjalë për shkenca egzakte, nuk t'inglojnë shumë atraktive për nëzënës për fëmi? Fakt është, kë problem në na në parashqitët dhe i shofrim në përdiqëmëri. Edhe tek studentët i vërrejmë që ka një motiv të ulltë në lidhje me mësimin në shkencët e xaktë. Unë besoj që ka një plan program të ngarkumë në shkollat fillore, si dëmës. Pastaj edhe shkollat e mesme ofrua një plan program i cili më shumë është një materje e thatë për kundre që nëzënë si tanë të mësojnë dhe të ndërlidhin në lidhje me fenomeni të diturit ose një e tyne teorike, të shfaqin dhe të ndërlidhin me pjesën praktike. E kjo zaten në mungon. Kanë munguar dhe vazhdojnë të mungojnë edhe në përshkollat tona, edhe fillore, edhe të mesme, edhe laboratorit të cilat do të konkretizoni që ka do të tërhisht të vëmendjen në nëzënsve më shumë në për klasa, si që një angazhim dhe një ndërlidhje, sepse vetë fizika më bështet studimin e vetë në eksperimentin, në vrojtimin që shihet duke realizuar punën praktike në kushtet laboratorike, përkatësisht në pjesën qoftë edhe ato në, me thon, metafizike kur është fjala për vëzhgimin e trupave të ndryshëm qiellor, lëvizjes në lëvizjes së tyre në rreth e kështu me radhë. Ëm um, kam rastisur për shkak edhe të fëmijëve të mi, që të has në video për shembull në kanale ndryshme të YouTube, yutu, në YouTube edhe në rrjete të tjera, ë uh, që fjala vjen për fëmijë ka uh, video të uh, dedikuar me enkas për ta që flasin për planetet, për të shoqëruar me muzikë, me melodi, mirë po një lloj shpjegimi ë uh, uh, si më thon për krit që kanë rrethon ë uh, a do duhen ndoshta kurrikulat tona të uh, në këtë lloj drejtimi sepse në shumë ë uh, sisteme shkollore në perëndim kultivohen në këtë nivel. Gjithësësi, me ndoj që është një hap i rëndësishëm që të ndërmeren veprimet e tida ku Ministria jo ndë duhet që të përqëndrohe në tematika tida për me zgju interesimin e fëmive. Po flasë në janë disa aspektit teknike që të duhet të realizoshin. Mesin e ty janë edhe këto videot të cilat për ato praktika që në fakt janë të pa në kushtet laboratorike, që të ngërthenin ose të prezentonin në formën vizuale për mes video, videove të ndryshme të cilat do të lehtësonin të kuptuarit të këmëzansit tanë. Ende, uh, kjo gjë na mungon në arsimin ton, nuk kemi një formë të organizuar, janë ndoshta disa video të cilat ndoshta janë më shumë individuale që individ të pasionuar pas shkencës, pas fizikës në këtë rast, më shumë i propunojnë ose i realizojnë vetë se sa ndoshta në formën e organizume me një plan program të caktuar, me një vizion të qartë se çka dhe ku duhet të arrihet me to faktikisht kjo gjendje që besoj do duaj që ta shqetson të ministri ratë parë, Natyrisht na shqetëson edhe neve si prindër, sepse fëmijët tan largohen dhe në një formë i friksohen shkencës. shkencës, i largohen këtyre në edim në vonë, në Kosovë dhe sot dhe dit e ditë dite vazhdon që vetëm një numër simbolik regjistron në shkencat natyrore, pikrisht në fizikë, sidomos në katedrën e fizikës ku studion një numër shumë i vogël, relativisht i vogël për dallim në në interesim që do duhet të ishte, sepse siç thash është shkenca atraktive, zgjeron diapazonin e të kuptuarit edhe të shkencave të tjera, nuk kufizohesh, me thënë, që vetëm tek fizika, sepse në fizikë ngërthen edhe pjesën e kimis, ngërthejnë edhe pjesën e biologjisë, edhe pjesë tjera të shëndetsis ose të, të mjekësis. Po, dhe gjithës nësi, këto janë tematika që do duhet të tërheqë në vëmendje dhe interesimin e fëmive në rrallë parë, dhe gjithës nësi në, në vijimin e shkollimit të tyre, do duhet që tjetë një formim më i shnosh, më i plot në kuptimin e dijeve në këto lëmej. Uh, Ndërshë të tingëllon si një pykje me cilën do duhet të fillonim bisedën, mirë po, me gjithatë është një pytje fundamentale. Pse fizika, pse është të rëndësishme studimi fizikës? E theksova pak më herët, shkenca që njëhet me emrin fizikë, kuptimi i fjales fizikë, të thëtë naturë. Edhe, sikur e theksova, po e riteksoj dhe njëherë, pra fizika studion gjdo gjënë në naturë, gjdo objekt, gjdo levizin, gjdo përbërje të objektit deri në nivelin atomik apo edhe përtej nivelit atomik. Sëpse deri von në qarqët shkjensore është ditur në lidhje me ndërtimin deri të katomi. Zatën edhe vetë fjale atom në nënkupton i pandashëm. Edhe njerëzit kanë menduar, pikrisht në mesin e tynë dhe djetarët e kohës, kanë menduar që gjdo gjë është e formuar nga grimëtës atë imta të cilat janë të pandashme. Por, shkenca e shekullit 20 tashmë në vijim vazhdon të tregojë që edhe përtej atomit kemi edhe grimcat që ne ndryshe i quajmë grimcat elementare ose subatomike, të cilat e përbëjnë materien dhe natyrisht këto janë gjërat të cilat tërhekin interesin se vëmendjen e së cilit se deri ku mund të shkojmë, deri në çfarë mase mund të arrijmë. Për te iksaj, të kësaj të kthehemi në pjesën reale, më thon, shëndeti ynë shpeshere, me thonë, përkufizohet nga mirëqenja e rëthanove kushteve atmosferike. Pra, qëfar temperature ndikon në trupin ton, aftohet apo ngrohet. Pra, edhe vetë shëndeti onë determinohet nga rëthanë dhe kushtet atmosferike në cilat ne jetojmë. Për te i kësaj, ende më shumë, i vërem disa dukurit të tjera që janë me thonë makroskopike, levizja e djelit ose tokës rrët djelit, përkatsisht levizja e hënës rrët tokës dhe levizja e gjdo trupi tjetër qjelor që, që është në lërgësi. Të tila gjërat të cilat edhe në mesin e saj, pra në mesin e fizikës studion, perceptuon dhe natyrisht në mesin mund të potencoj që tërheq vëmendjen dhe interesin e secilit. Por Uh, një thanje e një prej uh, fizikanëve të njohur thot në, në, arsimtori ose mësuesi i cili nuk ja u shpjegon dijen e fizikës nxënësve të vet uh, realisht ajo është kriminal sepse i shtyn me urrejt një prej uh, shkencave më të bukura që që ekzistojnë. Pra duhet që edhe shpjegimet tona, edhe çësia jonë nëj problemeve të jetë më e pranushme për nivelin e përgaditjës e studentëve përkatsisht në zonësve ta. Ju vetë nuk keni pas interesim me u involvu, si me thënë, në projekte uh, për përpilimin e librave shkullorë? Realisht jo. Deri tash nuk kom shfaqin dhe një interes që të uh, involvohem në hartimin dhe uh, publikimin e librave shkullorë, me qenë se dheri tash ajo që ka në të vërtet unë kom pa, ka qenë një në tojza një treg i egrë, ku në shumicën e rasteve... si një gjithë do fush tjetër? Në shumicën e rasteve, këto tekste ose të drejten e publikimit të tekste i adhën politikisht personove të saktuar. Nuk duha ta drejtoj gishtin në daj askujt, absolutisht, por ajo është evidentja dhe ka qenë çka do të ndodhë në të ardhmen, do të shohim edhe ne edhe me me shumë gjasë dhe mund të involvohemi në hartimin dhe përpilimin e librave të tillë, të cilat mendojmë që duhet të kenë një qasje më produktive duke ndërlidhur sa më shumë eksperimentin, praktikën me pjesën teorike. E ti largohemi pak sa uh, pjesës matematike në tojza, sidomos për fëmijët e dhe të, të fillore, natyrisht kjo do të jetë uh, një çështje ndryshe, një çështje e mësimit në praktik, e jo mësimit teorik dhe uh, përpiqesh që të mbash mend. Mbamendja është fakt që uh, vjen një periudhë që praktikisht ajo zëvendësohet me me qëllime ose interesa të tjera dhe personi thuse nuk kam ka mësu kur gjën nga fizika. Ëm uh, ka rastisur me i pa testet e pisas, s ka pyetje që ju shtrohen zënësve rrath fizikës. Të uh, duket që për shembull edhe në kuptimin e përgjithshëm zënësit këto nuk arrin me nxan mësimin qoftë edhe këtyre shkencave. Unë un besoj këtu është ajo problemi që qëndron se testet e PISA në të shumtën e rasteve kur përpilohen pyetjet për janë të një natyre më shumë logjike përveç pjesës që normalisht duhet më pas dijet elementare, ka edhe një qasje logike bënderi të këdhënje përgjigjës ose rezultatit final. Për atë arsuj, unë për e them edhe një herë me keqardje, që në zënë si tanë kryon një averzion nda i fizikës në fillet e para, në hapat e para, që nga klasa e gjasht, e 7 e kështu me radhë, dhe shofim që ka më pas servohet, është problematike, unë personalisht vetë kom punu në të shkollë të mesme, në gjimnaz, dhe kom pa pengjesat më da që në nuk ishin të interesum që të ndëgjanin ose të mësonin në lëndën e fizikës. Uh, Ndo shta më shumë tek këshkjensat shoqërore të përqëndrum, në nërsa të regjistrum në drejtime të gjimnazit, që praktikisht dhe duhet të ishin më të koncentrum në pjesët të shkjensave egzakte, përkatsisht naturore. Uh, Letë të dalim të një nivel tjetër i diskutimit. Uh, sa so ka Kosova kuadro a fizicient të respektuar që kontribuojnë. ë uh, po mirë po kuptohet nuk të rrethana, nuk besoj që vlera tyre njihet mjaftueshëm. ë uh, praktikisht në gjendjen aktuale në Suazat kur jemi duke folur ne kemi uh, një kuadër që ndoshta edhe mund të mbuloj nevojat për sa i përket shkolla. Pra, kuadrat tona janë të reja, çbesa jo pak herë në ka dohtë që të dëgjajmë që edhe ka të tjithë të papunësuar. Nuk i është të në rasti që të punojnë në, për, në sistemin arsimor të Kosovës. Ndo shta janë mundu që të gjenjë vetën në bizneset në ndryshme dhe praktikisht të tjithët gati se mundu me thonë kotë se i kanë përfunduar studime në këtë lëmi. Aqësa janë dëshpruar dhe ndë herë shërben edhe si shambullit negativ një qasje tjithë ose një, një, një gjejë tjithë kur dikush e sheh se një fizikan i diplomuar që ndron i pa punë dhe detyrohet që të merret ndoshta edhe me biznese të tjera ose me punë të tjera, normalisht që nuk do nuk do ta zgjedhin sepse sot secili me qëllim të mirëqenies në një formë edhe e zgjedh profesionin. Pra, një profesion që i sjell mirëqenie më të mirë, një qasje më të lehtë deri tek një vend pune, normalisht që e zgjedhin më shumë atë profesion për kundrejt fizikës. Çka ndodh në fizik, po flas në komunitetin ton të profesionistëve, po them që mungon një organizim i mirë fillt. Kur flas për një organizim të mirë fit, unë dua që të potencoj më shumë në prizmin e asaj që ë departamenti i fizikës që aktualisht regjistron një numër të vogël studentësh, Uh, u shndrua në u shndrua në një institucion me thon nën hije. Ajo prodhon një numër të kuadrove, normalisht sikur e potencova, po ja që një zhvillim të tillë nuk shihet. të ka një program të përgjithshëm master dhe nuk ka doktoraturë dhe nuk ka pas asnjëherë doktoratur. Gjë që uh, në qoftë se do të kishim diçka të tillë, sigurisht do të sillte deri tek rezultatet, sepse nevoja kërkimore do të shtroheshin më shumë problemet do të zgjeroheshin dhe natyrisht një ekip e mirëfillt do të mund të elaboronte edhe punën profesionale në instanca dhe natyrisht në organizmat ndërkombëtar. Aq sa do të mund të do të mund të prezantoheshin edhe kolektan në për evente të ndryshme, simpozione, konferenca e të tjera, dhe normalisht një kontribut shkencor që do duhet ti ofrohej nga ana e neve, pra shqiptarëve në arenën ndërkombëtare kjo faktikisht është e përveçme, pra janë në mënyrë individuale organizimet e tida dhe pak mund i të i potencojmë organizimet si me tanë grupore. Sikur e thash, një piesë e saj nuk, nuk dua që të tingloj kjo se du të hedhë faj ndaj uh, persona ose individit të cëktum, po po e thamë që një organizim i mirëfit e ndë mungon. Um alternativa se cilit profesion këtu jo profitabil është politikan, dhe më në se cili që do në të bëhet <laughs> i pasur në këtë qësni, ja vlen të të jam sui politikanit, arritjes e profilit të politikanit, po bëj shaka. Në aspektin e eksperiencës, si që thashe edhe në atë e biografisë që lezova, eksperiencëja jo të ka gjetur zbatim te shëndetësia. Është interesant kombinimi i fizikës me shëndetësinë. ë uh, Shkencat sot janë më shumë funksionojnë si multidisiplinare. ë Edhe këtu në Kosovë ka nevojë për këtë lloj e besoj Gjithsesi, ë për aq sa e theksova në pyetjen paraprake, ë uh, unë dua vetëm një gjë shtoj. Në qofë se mbesim në kuptimin e një fizike klasike që servohet sot në departementin e fizikës në kuadrë të fëshëmënës, në kuadrë të fakultetit të shkjensave të matematiko naturore, realisht nuk ka uh, me thonë atraktivitet që studentët të shkojnë dhe të studjajnë. Një prej fushave shumë të rëndësishme që sot gjenë zbatim fizika është edhe milksia. Sigurisht në qofë se dhe të shqyrtoheshin mundësi që të hapeshin drejtime të tjilat të cilat krejojnë atë ndërlidhe ose përgadisin kuadrët që fizikan të japin kontributin e tyre në praktikat më mjekësore më sakt qofshin ato diagnostike apo terapeutike, sigurisht që do të ishte shumë ma atraktive edhe për, një, për studentet arshëm. Ato që e teksove, gjithës si ajo që ndron, unë jam më shumë se 15 vite i angazhum në qështje të trajtimit të problematikave të rëzatimit në mjekësi. Uh, Filimisht jam punësuar në kuadrë të një instituti, institutit mjekësis punës, uh, me të vetëmin shërbim në Kosovë, shërbimin për mbrojtë nga rëzatimi, dhe më vonë jam inkuadruar në kuadrë të QKUKës, praktikisht jam në kuadrë të uh, departementit të radioterapisë, ku ofrem shërbime radioterapeutike për pacientët të cilët janë të diagnostikuara me kancer. Pra, puna jonë më shumë është e fokusuar në kontrolin e pajisjeve, Kur flas për kontrollin e pajisjeve dozësi, duhet të theksoj që uh, uh, pajisjet duhet të jenë të kontrolluara në aspektin që ato të ofrojnë shërbimin në këtë rast rrezatimit e duhur në masë të caktuar dhe pjesa tjetër është pjesa e përgatitjes së një plani të detajuar në lidhje me shtrirjen e dozave brenda vëllimit të synuar përkatësisht brenda zonës ku duhet të shpërndahet ajo energji përkatësisht ajë rrezatim në pjesën tumorale të, të organizmit. Pra kjo është paka shumë një përmbledhje e shkurtër e aktivitetit ton brenda çekukës, natyrisht nuk kufizohet me kaç përgatitje në raporteve, detaj, detajizimin për cjedhjen e trajtimit të pacientëve në vazhdimësi dhe shumë të tjera aktivitete brenda brenda këtij departamenti. A ka më shumë në, a ka shumë më shumë nevojë për kuadrat të tilla? Aktualisht Kosova e ka vetëm një qender të tjilë, pra është vetëm që ja që ka në kuadrë të klinikës onkologjisë, e kemi një departement të radioterapisë, naturisht për një numër të banorve, brenda 2 milion banorve, minimumi kërkesave si pa standardeve ndërkontare duhet jenë 3 dhejnë 4 akcelerator linear, ato pa që rëzatajnë. Ne aktualisht i kemi vetëm 2, dhe duhet të theksoj që një e kemi në proces të blerjes, po Tjetri është i vjetruar aq sa ndoshta brenda një periudhe të caktuar me kohor do duhet që të largohej. Për sa i përket qendrave të tjera, a mund të ketë? Natyrisht që dëshirat janë tona që do duhet të ketë, sepse kjo do të shmangte, me thënë, udhtimin ose pengesat, lodhjet e pacientëve nga rkesat e tyre, sigurisht që do të ishte në dobi. Por në pjesën e përgjithshme, në vlerësim të përgjithshme nëse mund të them, Natyrisht brenda vendeve të vogla, po e thëmë në kuptimin e, si përfaqës në ose teritori që kemi, ose të numrit banorve, realisht një qendër mund të përmbush nevojët elementare. Përsa i përket pastaj pjesës e fizikës ose interesit aty, normalisht ajo do të shkon në një proporcion, në një raport në nërmjet angazhimit sa ka brenda trajtimit pra numri pacientve numri i pajisjeve që posedon një ajo qendër e kështu me radhë do të përcaktohej. ë pyetjen do ta zgjeroja në fakt përgjigjen do ta zgjeroja paksa edhe në kuptimin tjetër. Sot shtetet evropiane përcaktojnë rregulla strikte në kuptimin e përdorimit të burimeve të rezatimit. Natyrisht nuk lën në në asgjë, me thonë nevojën e përdorimit, sigurisht që kjo nevojë e përdorimit do të determinohet pastaj në nivelin e kontrollit se ato pajisja janë duke funksionuar në rrethana normale apo ka ndonjë uh, degradim, me thonë, në kuptimin e punës dhe aktivitetit që bëhat me ato pajisje. Dhe pikrisht caktuon fizikanet përgjegjës të cilët do të meren me pajisje duke sjedhe si ato, duke sjedhe si pajisjet që të punojnë në kushtet të rëthanat normale për te asaj merren edhe me kontrollin përkatësisht me cilësinë e imazhit dhe normalisht kjo është një prej aktiviteteve që do duhet të përfshihet edhe Kosova në një tarme që kuadrat të tilla të punsohen në qendrat diagnostike. Në Kosovë aktualisht e kemi vetëm një fizikan në kuadër të diagnostikës, me thënë edhe atë në kuadër të klinikës së radiologjisë, ndërsa klinika tjera përkatësisht departamentet tjera të radiologjisë nuk kanë fare fizikan. Për atë arsye themi që ndoshta nevoja që të shtrihet dhe të zgjerohet më shumë kjo fushë sigurisht që ekziston, por ato do të duhet që të bashin projektime të, të mira ku do të përfshihen ndoshta me siguri edhe përveç ekspertëve të të kësaj lëmie do të përfshihen edhe ministrit gjeje këtu u flas për ministrinë e shëndetësisë flas po ashtu edhe për ministrinë e arsimit që në një bashkëveprim të përgjithshëm të krijojnë mundësi që të operohet në në me thonë, në mënyrë të sigurt edhe të nzihen si më thon kuadri të ri ndoshta të specializuar në këtë fushë shumë të nevojshme, sepse departamenti besoj është i mbi ngarkuar për kërkesave për shërbim. Shumë shumë ka ka kërkesa aq sa nuk mundemi me i përballu në kuptimin praktik e i bie pacientëve pastaj të presin, ko zgjat ko zgjatet janë, më thon, disa javësh, ndoshta ndonjëherë jo rall edhe me mm. -hmm. i zgjasin pritjet pra në ngarkesa psiqike tek pacientët do të pastaj ndikon jashtëzakonisht keq, shpesh herë jo rrallë, mund të më thonë që vinë edhe duke çajtur me ngarkesë se kur do të filloj trajtimin, jo po shtyhet një ditë apo dy ditë dhe normalisht sigurisht këto janë prej elementeve dhe shkaktarëve që do duhet të kushtojë një vëmendje veçantë në mënyrë që të relativizohen ose më saktë më thonë të pamundsohet pritja e gjatë. Pritja është normale sepse në fazat të caktura pritja është normale, po ka raste të sikur e potencova që pritjet janë përtej, përtej atyre pritshmërive ose nevojave që duhet presin. Ë sepse besoj cilësia e shërbimeve është e kënaqshme. Cilësia e shërbimeve është e kënaqshme dhe këtë e mbështes me faktin që aktualisht ne sikur të theksova posedojm dy akceleratorë, një prej tyre ofron mundi të trajtimit me metodat ma më të avancuara mjekësore. Kur flas për këto metoda, po flas për më eksaktësisht për vimat për AIMRT, këto janë metoda që aktualisht përdoren edhe në botë. Ëh një prej pajisjeve po e themi shumë të mira që na shërben, po në anën tjetër ëh sikur e thash pritshmëritë të pacientëve dhe pa mundësia që t'i vendosim në trajtim në afatit e aferta në krijon do mos do shmërin që t'kemi më shumë se sa një pajisjet e tjivë. Por atërshë sy, si kur e teksova dhe e thash pak më herët që ne jemi në proces të bleris një të re, dhe shpresojmë që sa më shpejta kemi atë në departementin të. Shpresojmë e dhe ne, uh, jemi këtë afer, fundit të bisedës, ndusht t'allu një pytje për fund për t'a përmbyllur e edhe me fizikant shko ka muhabeti. <laughs> uh, Dukësh uh, dukes kështu i tërhequr nga diskutimet e përdeqme, nga shvillimet e përdeqme, kam përshtypjen që uh, shumitën e kohë sigurisht uh, angazhimet e juaj të shumë ta e, e shpenzon kohën aty. Po nuk tërhiqesh për këtyne diskutimeve të mëdhaja qoftë në rafshim politik ose... A mund të kontriboj një fizikan edhe në aspektin e zhvillimëve? Gjithësësi, mendoj që sikur kur e theksova ma hire që fizikani në fakt e ka një diapazon të zgjerum, ka një sens më të zgjerum, qafte dhe për politikën apo për gjëra tjera. Me gjithate, unë kove të fundit jam përqëndru më shumë në pjesën e profesionalet timen, aqësa përpishëm që, që të e pajisë ende më shumë vetën time me ë me thon me dije në mënyrë që kjo dije të kontribuojë tek populli tek shtresa të tjera. Un aktualisht ushtroj detyrën edhe si profesor në një kolegj privat këtu në Kosovë dhe normalisht ë takimet tona çështjet në bisedime ose diskutimeve me studentat na krijojnë percepcionin që kem nevojë ende të shtojmë dije. Kështu që një ko të konsiderushme i kushtaj kësaj pjese të ngritis profesionale, sëpse përveç asaj ne kemi edhe detyrimi me thonë të obligimit moral që të përfajsojmë kombin ton në arenë ndërkomtare, kër është fjalla për takime profesionale, konferenca profesionale, apo simpozime të tila. Kështë që... Ndër një të pjesë të në simpozime ndërkomtare? Qësësi, jemi të shpesht që besa, jemi pjesë e grupeve Të profesionale të një organizate me renome botërore, personalisht unë dhe një kolegimi, profesor Gëzimi, imi antar të Euradosit, një prej organizatave me renome në botë në lidhje me dozimetrin, përkatësisht formatin e rezatime e jonizuese. Unë shpresoj që të vi ajo koha kur fizikan kanë me qenë matematicjantë, kemistë, me qenë të rëndësishëm se sa politikantë. Ja, po rajmë, kjo, në në kjo vërtet do të ishte një lajmë i mirë për popullin në ratë parë, sepse do të shpërqëndrojë vëmendja nga politika ditore, nga problemet e tila, dhe sigurisht atëherë kur përqëndrojme më shumë në tematikat e tila ku dominon shkenca, sigurisht është ma e dobishme për gjithë popullin. Unë të falendroj shumë, pa me të intervistu. shumë edhe më lejonit ju përgëzaj për emisionin që ju falenderoj edhe për ftesën dhe gjithsesi kënaqësia ishte imja që mora pjesë dhe ishim bashk në këto minuta me tendencë tonë sa do të vogël të japim kontribut dhe informacion të popullata jon në lidhje me atë se çka mund të bëhet dhe në profesionet e tjera përveç ndoshta atyre shoqërore pa dashje diskriminojmë ata shumë faleminderit faleminderit